Paktën ta dim çka do bëhet me neve. Më thuj një vit do presësh, një vit do presësh. Ne jemi tu punu për çot bukës, si atje si këtu. Të lutem, po deshe, këtë fjallën të bukë mos po për çot bukës. Të lutem, sepse nuk ka shqiptarët as në mesjet, nuk kanë pas problem të sopre bukës. Këtë bukë mos ma përmenim. Unë punoj 14 orë, shumë mirë po që punoj, pa unë punoj 22 orë. Nuk ka në cifarë, këtë mos më tregu, mos a punoj. Përsa të kërë njësë? Jo, a, bra. E di pse? Se kush të afrohet tremet, se i të meron. Jo, nuk tremet. Jam dinamit. Jam dinamit, se jam zot shpije ka 20 vjetë. Po bra. Ja, po ja kthej unë përgjigje nga këtu për atë Leçanin që ofendoj. Më mirë e pa martume dhe beqare, se sa me marri burë si Edi Rama, që nuk ja vlenë.